Darja e civilve nga ushtarakët. Do në dëshmija e fundit, Zojfero tregoj qartësisht se kush ishin përgjësit e forcët armatosë. Në basë një urit ministrit, duhet pa tjetë zbatoheshin urdat nga shtabi përgjithshëm, nga strukturat e forcët armatosëra, si për distancat, si për sasit dhe për mënyrën e zhvillimit procesit demontimit, cilat nuk janë përgjësi e ministrit. Po ashtu doli dhe e qartë një gjë, që qarkullimi i madhre brenda Ministrisë Mbrojtjes, si pas vendimit të ministrave, bëhet pa pagesë. Pra, është një proces që tregon qartësisht që Ministri Mbrojtjes nuk ka bërë asgjë tjetër përveç se ka zbatuar ligjin, detyrën dhe detyrimin ndërkombëtare. Shpërndet në seancën e radhës, zoti Mediu, a do dëshmoj Luan Hoxha? Nuk e di, do thonë këto janë dëshmitarët e prokurorisë dhe unë nuk jam në dieni se kush do dëshmoj dhe kush nuk do dëshmoj. Shpresoj që të gjithë vinë dëshmojnë dhe të gjithë flasin se ka raste kur dëshmitarët do thonë përfitojnë nga fakti i të heshturit, për shkak të procedimeve të mbarshme që kanë pasur. Në interes të zbardhjes së vërtetës do ishte mirë që gjithë secili do të mbante një qëndrim të thotë vërtetën ashtu siç e ka menduar, ashtu siç e ka gjykuar dhe ashtu siç ka vepruar.